Presidentja e Slovenisë, Natasha Pirc Musar, e nisi vizitën e saj zyrtare në Shqipëri në mënyrë të veçantë, por edhe kuptim plot, pikërisht nga Radio Televizioni Publik Shqiptar. Zyrtarja e lartë u prit në mjediset e televizionit publik nga drejtori i përgjithshëm i Radio Televizionit, Zoti Alfred Peza. Ndalesa e pare, presidente së Slovenisë ishte në studion e emisionit të debatit politik 3D, ku zonja Musar dha një intervist për gazetarin Alban Dudushi. Më pas, presidentja e Slovenisë, Natasha Pirc Musar, në shoqërinë edhe të ambasadorit të Slovenisë në Tiranë, Peter Japel, ju drejtua sallës së rinovuar të Orkestrës Simfonike të Radiotelevizionit Shqiptar, ku u takua dhe me presidentin e Republikës së Shqipërisë, Bajram Begaj. Dy personalitetet e larta ishin të ftuarit e nderit të koncertit që Orkestra e Radiotelevizionit Shqiptar organizoi në nder të kompozitorit të famshëm sloven Bojan Adamić, simbolikisht edhe për shkak të lidhjes që ky personazh i shquar i muzikës slovene ka patur me Orkestrën Shqiptare. Ata ishin spektatorët e veçantë në koncertin ku luajtën pjesët të e muzikantit të njohur në ndrejtimin e dirigentit sloven Simon Krečić. Është një koncert shumë veçantë, për herë të parë luajnë vepra të kompozitorit sloven Bojan Adamić. Ky është një koncert në bashkëpunim me shtetin sloven dhe me ambasadën slovene. Interesante është që luhet një vepër të cilën Bojan Adamić e ka kompozuar në periudhën që jetonte dhe punonte në Shqipëri. Ai ka punuar këtu për një kohë të shkurtër. Është shumë interesante sepse vepra sonatina, që është një vepër për piano, është zhanri jazz dhe është e për interesante sepse tregon që ai përderisa e ka krijuar këtu, atëherë ai ka pas parasysh që në atë kohë këtu mund të luajë një vepër e tillë, kështu që këto janë vepra që flasin, si thua, edhe mbas kaq kohësh, tregojnë diçka. Është interesante mendosh se si një kompozitor i mirë njohur ka jetuar dhe ka punuar në Shqipëri dhe ka krijuar këtë vepër shumë interesante ndërkohë që jetonte dhe punonte këtu. Natyrisht është një kur bëhet fjalë për bashkëpunimin e dy shteteve, është aq më tepër që është një koncert që zhvillohet në sallën tonë të re. Veprat janë në premier, njëra është premier botërore, nuk gjendet, nuk është luajtur. Ndërsa edhe tjetra për Shqipërinë është premierë, është luajtur në Sloveni, po pjesa për violinë quhet Mall Pranveror, luhet nga violinistja Spalla e orkestrës Blerd Aristani dhe vepra sonatina, që është vepra, le të themi, qoftë mund ta quajmë më rëndësishme mbrëmjes, është luhet nga Andy Kongo në piano. Është program atraktiv. Unë së pari më vjen mirë kur personalitetet e shtetit meren dhe me muzikën dhe kanë si muzikën si një pararoj të tyre, në vend që të hapi salën me një bodyguard e hapë me tingu muzikor, miqësor dhe që evokojnë gjare të ndryshme. Kjo është diçka që mua më pëlqen shumë edhe që ka vlerën më ndër. E dyta, ne jemi në fazën që po kompletojmë historinë tonë të muzikës, po shikojmë fenomenet të ndryshme dhe vitet e para shërimit kanë qenë vitet vështira. Ne kishim një orkestrë të radios të vogël atko me artistët e tuaj edhe shqiptarë, të cilët u larguan dhe në këtë periudhë patën ardhur edhe artistët tjerë. Më kujtohet ka qenë një profesor i violës i cili për vite të tëra dhe mësim një periudhë më gjatë, ka qenë dhe instrumentistë tjerë. Është një ngjarje e veçantë, kanë të bëjnë shkrimet e tia, dëgjuam një muzikë të kultivuar në stilin e vetë, në stilin e muzikës së lehtë, pak jazz, pak kështu,
sigurisht pak tema nuk ishte në influencë të muzikës shqiptare, se kohë e ti ka qenë shumë shkurtër, një vit gjesen kone luftës ka qenë. Me gjitha të ne egzojmi që edhe atër ka pasur njerës të cilët e kanë pëlqyre Shqiprinë dhe sot evokimi tyre i veprës të tyre është i rëndësishëm për të shprehur falënderimin dhe në një kohë tjetër ku Shqipëria është një shtet dhe një vend tjetër. Orkestra luajti pjesët më të mira të kompozitorit Bojan Adamiç. Krimtaria e Bojan Adamiç ushtri përtej Slovenisë duke përfshirë orkestra dhe bashkëpunime në të gjithë Europën, përfshirë edhe Orkestrën Simfonike të Radio Tiranës në vitin 1948. Pse është i veçantë ky koncert lidhur me veprat që do të performohen të kompozitorit sloven Bojan Adamiç? Po është i veçantë për disa arsye. Së pari, për shkak të vizitës së zonjës presidente të Slovenisë, dhe në këtë rast muzika, arti i muzikës shërben si një diplomaci kulturore mes dy vendeve tona. Këto vite të fundit, mënyrë të veçantë këtë vit, është folur shumë në publikun shqiptar për risin dhe zbulimin do ta quaj që kompozitori, një nga personalitetet më të shquara të muzikës slovene, Bojan Adamiç, ka qenë në Shqipëri për gati një vit e gjysmë, në vitet 47-48, si ekspert dhe specialist për të ndihmuar zhvillimin e jetës muzikore shqiptare. Dhe ai ka mbështetur këtë zhvillim në disa forma, së pari si pianist, ai ishte një pianist i shkëlqyer, ishte diplomuar për piano dhe ka dhënë koncerte pothuajse në të gjitha qytetet kryesore të Shqipërisë. Nuk po i përmend nga Veriu në Jug, në kushtet e atëshme, pra ka dhënë një kontribut që njihet dhe për më tepër është i dokumentuar në organet e shtypit të kohës. Elementi i dytë ka qenë mësimdhënës në liceun artistik, drejtues koresh i orkestrës dhe mbi të gjitha që lidhet dhe me ditën e sotme. Ai ka kompozuar muzikë në Tiranën në vitin 47, sonatinën, pra pikërisht sonatinën, po ajo që do të luhet sot është premierë botërore, është vërtet një kënaqësi e madhe që më në fund kemi një vepër premierë të shkruar në Tiranë nga një kompozitor europian shumë i rëndësishëm siç është Bojan Adamiç, dhe për më tepër kjo vepër është e vepra e parë e muzikës në një kuptim shqiptare, po ta quash, sepse është kompozuar në Shqipëri për piano dhe për orkestër, kështu që është vërtet një përkitje, do ta quaj, e rrallë që Bojan Adamiçi ka shërbyer si një urë, do ta quaj, kulturore mes dy vendeve tona. Bojan Adamiçi është gjithmonë i respektuar nga ne për shkak të kontributit që ka dhënë në një kohë të vështirë, por shumë të domosdoshëm për muzikën shqiptare. Një omazh ky për këtë kompozitor? Është, do ta quaja, një mirënjohje, një kthim mirënjohje. Unë them që ne do të jemi gjithmonë më shumë europian sa herë që këto kontribute të dhëna, do ta quaja, me sinqeritetin dhe me profesionalizmin më të madh vjen në dukje. Kështu që në këtë aspekt kjo që po bën në mënyrë të veçantë Radio Televizioni Publik Shqiptar,
që ka bërë Akademia e Shkencave duke kujtuar me disa veprimtari, apo Ministeria e Kulturës dhe Qendra Kombëtare e Librit duke financuar botimin e librit kompozitori Bojan Adamiç në Shqipëri, është një shenjë pjekurie e institucioneve tona për të thënë një faleminderit një kolegu dhe një shteti të nderuar siç është Slovenia. A janë luajtur më parë veprat të këtij kompozitori? Jo, nuk janë luajtur. Kemi dëshmi që janë transmetuar në kinematë e Shqipërisë atyre viteve në kuadrin e bashkëpunimeve me ish Jugosllavinë filmat ku ai ka shkuar muzikën, por nuk ka patur interpretime të veprave të Adamiçit. Kështu që në ndonjë kuptimi, kjo është premier botërore, jo vetëm për sonatinën, por edhe për krimtarinë e Bojan Adamiçit në Shqipëri. Cilat janë veprat më të rëndësishme të këtij kompozitore, nëse mund t'i përmendim përveç këtyre sonatinave të tjera që përmendëm? Po, ka shkruar pjesë instrumentale, ku ndërto bie në mënyrë të veçantë në sy pjesët për tromb, për klarinet, sepse ai ishte edhe një trompist shumë i mirë, dhe për violin. Ka shkruar pjesë për orkestër simfonike, në mënyrë të veçantë do të thoja kompozimet e tij për atë formacionin që ne quajmë zakonisht në Shqipëri banda muzikore ose orkestrat frymore. Dhe sigurisht kryefjala e veprimtarisë së tij janë muzikat e filmave që janë jashtëzakonisht të njohura. Domethënë, disa prej tyre janë kolona zanore të njohura ndërkombëtarisht. A mund të flasim pak më tepër për ju e cekët në fillim të kësaj bisede për kontributin e vyer që ka dhënë ai në vitet që ka punuar pranë orkestrës së Radiotelevizionit Shqiptar? Patjetër që mund të flasim. Ai erdhi në Shqipëri pas një lloji, do ta quaja, pas një faze rehabilitimi që po kalonte në ish Jugosllavi, pasi ai ka qenë një nga themelusit kryesor të muzikës jazz. Ai ishte antifashist, ka qenë partizan sloven, po njëkohësisht ishte njeri i lirë dhe në lloj kuptimi gjithë ajo i emancipim që priste bota mbas luftës së dytë botërore, ai u përpoq ta fuste në frymën e inkurajimit të jazzit dhe të formacioneve të muzikës jazz. Kështu që në momentin kur u propozua për të ardhur në Shqipëri, ai kishte një lloj distancimi nga qeveria dhe nga politika e lartë jugoslave, për shkak që në përgjithësi komunistët nuk e pëlqenin jazzin, i cili konsiderohet një lloj kuptimi sinonim me lirin. Kështu që ai ka ardhur me shumë dëshirë në Shqipëri dhe në librin e kam trajtuar gjerësisht kontributin e tij, por do të theksoja vetëm një element. Ai ka lënë një raport të mrekullueshëm me informacione për gjendjen e orkestrës simfonike të Radio Tiranës në vitin 47. Ai vit ka qenë vit shumë i vështirë për orkestrën, pasi në vitin 46, fillim 47, u riadhetsuan në Itali gjithë kontingjenti i orkestrantëve italian, të cilët kishin ngelur këtu nga lufta e dytë botërore, bashkë me dirigentin Rampi. Kështu që gati orkestra, nga një orkestër me 45 persona, instrumentistë domethënë, gati ra në gjysmën e tyre, kështu që ardhja e Adamiçit dhe një grupi instrumentistësh nga ish Jugosllavia ishte më së domosdoshme. Dhe Adamiçi e përshkruan gjendjen e orkestrës radios. Ai ka përshkruar disa veçori të muzikantëve shqiptarë, ndërto evidenton talentin shumë të madh, por nga ana tjetër e një lloj, si ta quajmë, siç është në natyrën shqiptare, një lloj lirie në trajtimin e orareve formale, gjë që ndonjëherë vazhdon dhe sot. Por nga ana tjetër, ai flet me shumë konsiderat për elitën muzikore shqiptare të atyre viteve. Për fat, në vitin 46 ishte krijuar një që quhej Komiteti për Zhvillimin e Muzikës Kombëtare, ku bënin pjesë personalitetet më të shquara shqiptare të kohës, me të cilët Adamiçi ka bashkëpunuar dhe i ka njohur personalisht. Këtu kanë parasysh Mustafa Krantjen, Baki Kongolin, Kristo Konon, Mihal Cikon, Marie Krajën, se nuk duhet të arrojnë një, po deri tek Qeza Dea, i cili sa kishte filluar të i thë apat ati, po flasim gjithmonë për 26-ën. Dhe eksperiencën e ti, Adamiçi e balafaqoj me këtë, do të quaja, prurjo, se këtë trashgimit të madhe muzikore që përfajsonin këta personalitetet, cilët dini gjithashtu nga kultura perëndimore, dhe falë këti bashkëpunimi, kemi atë që ne sot e gjejmë dokumentuar, një jetë muzikore mjaft aktive, megjithëse Shqipëria ishte e porsaçliruar dhe kishte plagë dhe askush nuk mendonte që do kishte koncerte simfonike. Adamiçi dha kontribut në të gjitha aspektet, edhe në pikpamjet teorike dhe në pikpamjet praktike, si pianist siç e përmenda, si mësimdhënës, si dirigjent, në të gjitha aspektet që e
e shef jetën e Adamiçit në Tiranë, sa do e shkurtër si periudhë kohore, është e mbushur me një përkushtim të madh dhe me një idealizëm do ta quaja të një artisti të madh, një personaliteti të madh për të ndihmuar muzikën shqiptare, jetën muzikore shqiptare, e cila dihet që në ato vite kishte vështirësi relative. Pas largimit të tij nga Shqipëria, pra pas vitit 1948, a kemi dokumente të kohës nëse ai e ka ndjekur orkestrën simfonike të Radio Tiranës dhe më pas orkestrën Radio Televizionit Shqiptar për të dhënë vlerësimet e tij? Ai e ka ndjekur jetën muzikore shqiptare në momentin kur, pasi ju e dini, në 48 nuk prenë marrëdhëniet me Jugosllavinë dhe nuk bëj më fjalë që të kishte komunikime, por përmes kontakteve sado të zbeta që kishin muzikantët shqiptar me kolegët e tyre në Kosovë, kur Adamiçi ka shkuar në Kosovë në vitet 70-80, pasi kishte një lidhje shumë organike mes radio-televizionit publik sloven ku ai punonte, radio-televizionit të Prishtinës dhe radio-televizionit të shteteve të tjera të Jugosllavisë, aty kuptohet, merrte informacione për jetën muzikore këtu, po kuptohet gjithmonë të limituara. Ajo që ngelet, do ta quaja e përhershme në raportin e Adamiçit me Shqipërinë, është dashuria që ai kishte për shqiptarët dhe për Shqipërinë. Domthonjë gjë që e provoi edhe përmes kësaj vepre kaq të veçantë që ka shkruar në Shqipërinë pas luftës së dytë botërore. Vizita e presidentes së Slovenisë, Natasha Pirs Musar, në Radio Televizionin Shqiptar, u mbyll me një koktejt organizuar në hollin e Radio Tiranës. Do you think?